protestues të zemruar nga vdekja afrikano-amerikanit George Floyd. Ata duan drejtësi jo vetëm për të, por edhe viktimat të tjera të forcës së tepruar të, të, të policisë. Floyd vdish kur një polic vuri gjurin në qafën e ti, duke i zënë frymën. Incidenti u shpalos në postimet në Twitter, ku Amanda Barrett po e ndishte ndërsa ashtu si shumë nga kolegët e tjerë po punon të nga shtëpia për shkak të pandemisë së koronavirusit. Ajo më njëherë ju fut punës. Ajo i la dinjat e saj personale më njan. I watched it and I was horrified. Pash videon dhe u tmerrova. U trishtova dhe diçka më kaput për brenda, por e dija që duhet i lia këto ndjenja më njan për të bërë punën e gazetares. Kështu më njëherë u lidha me kolegët e mi që mbulojnë atë zonë për të siguruar që e kishim parë, që të kishim lajmin dhe si mund të asgjeronim mbulimin në njëjarjes. E dija e saj, por zemrën e kisha cop sa herë që e rishihja. Peret thotë se ky rast është shumë i ngjashëm me atë të një afrikano-amerikani tjetër që vdiq në vitin 2014, Eric Garner. There are so many echoes of Eric Garner. In... Duke filluar nga fakti që George Floyd tha nuk marr dot frym, të, të njëjtat fjalë që tha Eric Garner para se të vdiste. Po ashtu mund të shohim tek protestat. Edhe për rastin e Garnerit shumë njerëz dolën në rrugë, dhe sot shohim se si njerëzit po dalin për të shprehur indignatën, për të shprehur ndjenjat e tyre që gjërat duhet të ndryshojnë. Garner vdiq pasi një polic e zuri nga fyti. Polici më pas u pushua nga puna. Policia kishte dyshuar se Garner shiste cigare në rrugët e Staten Island. Afrikano-amerikanët shihen si të rrezikshëm nga të bardhët, siç ishte rasti i vrojtuesit të zogjve, Christian Cooper. Sir, I'm asking you to stop recording me. Please don't come close to me. Please take your phone off. Please don't come close to me. You... Me kamerën e telefonit, a i filmoj një grua të bardhë, Amy Cooper, e cila po telefonon të policin për të raportuar se po kërcënohe nga një burë afrikano-amerikan. Ishte ditë shka shumë e frikshme për disa arsye, së pare sepse përçonte sinjalin sa jo mendonte se mund të përdor të policin si pas dëshirës për të kërcenuar një Afrikano-Amerikan. Dhe së dyti, duke pasur parasysh se çfarë ndodh vazhdimisht në këtë vend, siguria e tij nuk ishte garantuar nëse policia vinte. Po ashtu, është një shembull se ne nuk jemi të mirë pritur në ambiente kryesisht të, të bardhëve. Ai duhet ishte i lirë të vrojtonte zogjt, por në këtë rast nuk ishte. Christian Cooper tha se u ndjei vënë në shënjestër dhe Barrett thot se kjo nuk është e pazakont. Po të flasësh me Afrikanu Amerikanët do të tregojnë se si u ka ndodhur gjëra vetëm nga një e tyre. Mund të hynë në një dyqanë si gjithë kush tjetër dhe i ndjekin. Ka nga ata që kalojnë nga nga tjetër e rrugës kër i shohin. Ka mjaft dhe primet të vogla ofenduese kundër tyre. Ahmod Arbery, një Afrikano-Amerikan që kështë dalë për vrap në Georgia, u vra nga babe birë që e ndoqën në lagjën e ti në shkurtë. Akuzat ndaj tyre nuk u ngritën deri kur videoja u përhap pas 2 muajsh. Dhe if you look at the cases të Christian Cooperit, Ahmaud Arberit dhe George Floydit e kupton që ka një prirje për dhunë policore dhe llojesh të tjera dhune kundër afrikano-amerikanëve. Nuk është e pazakont dhe kjo u ka hapur syt shumë njerëzve në gjithë vendin dhe në botë, siç duket nga protestat. Kjo epidemi e racismit po shpaloset duke pasur si sfond epidemin e COVID-19-tës. Pa drejtësit e rënjosura i ekspozojnë Afrikano-Amerikanët më shumë në koronavirusit. Njërzit me njëri janë prekur në mënyrë jo proporcionale, janë sëmurur dhe kanë vdekur në një numër të madhë, pjesërisht për shkak të pabarazive sistematike në sistemi shëndetsorë duke që në gazetare, Beret nuk mund të marë pjesë në protesta, pasi kjo do të komprometonte të pa pansin e saj gazetareske. Por ajo thotë se është lodhur duke rëfyër të njëtën histori pa pushim dhe duke shpjeguar se qëto të thotë të jesh Afrikano-Amerikan në shtetet e bashkuara. As an African-American journalist, I very bothered by the fact that... Më bezdis fakti që si gazetare afrikano-amerikane duhet i shpegoj gjithmon e gjithmon për vojën ton pjesës tjetër të Amerikës. Duhet të shpegoj se si ne frenojmë veten, rezishet me të cilat përbalemi nga policia dhe të tjerë. Dhe sa herë që dikush vritet, duhet të shpegoj, duhet të rëfej dhe një herë se qdo të thot të jetosh kështu. Dhe është shumë shkura juese, sepse nuk janë këto historitë që unë dua të tregoj. Dua të tregoj histori të reja për audienca që nuk i kemi zbuluar ende. Dua të shpjegoj koncepte të reja për njerëzit. E megjithatë, na duhet i rikthehemi rreziqeve me të cilat përballen afrikano-amerikanët. Beret është vendosur të vazhdojë të rrëfejë historitë e atyre zërat e të cilëve nuk dëgjohen dhe për të vënë para përgjegjësisë ata që janë në pushtet.